Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse trupi juaj jep këto shenja, mos i neglizhoni, tregojnë se keni munges të vitaminës C. Vitamina C është e rëndësishme për forcën e kockave dhe dhëmbëve të fortë, është gjithashtu thelbësore për marrjen e ekurit dhe ndër të tjera, është shumë e dobishme për të mirën e organizmit tonë. Trupi ka nevojë për vitaminën C në mënyrë që plagët të shërohen, dhëmbët dhe kockat jenë akoma më të forta. Ajo gjithashtu merr pjesë në krijimin e proteinave vitale që ndërtojnë lëkurën tonë, ligamentet dhe enët e gjakut. Mungesa e saj ndikon e enzimat në trup që të mos jeni në gjendje të krijojnë molekula të cilat mund na dëmtojnë shëndetin, por janë në gjendje të krijojnë molekula që na duhen çdo ditë, siç janë kolagjeni dhe karitina. Përveç kësaj, vitamina C është një antioksidant i rëndësishëm që zvogëlon efektin e dëmshëm të radikaleve të lira, dhe të cilat janë fajtore kryesore për shenjat e para të plakjes. Vitamina C mbron lëkurën nga rrezatimi i dëmshëm ultravioletë dhe është gjithashtu i domosdoshëm për sintezën e kolagjenit. Kolagjeni është i rëndësishëm për strukturën e lëkurës, kështu që vitamina C lehtëson formimin e rrullave të para dhe promovon shëndetin e plagëve. Kur niveli i kësaj vitamine në gjak është më ulët se sa duhet të jetë, mund të shkaktoj probleme të shumta të lëkurës, të cilat së pari ndikojnë në pamje, lëkura bëhet të ashpër, duket më e vjetër, shfaqen mavjose të vogla dhe gjakderi rreth folikulave të thonjëve të ngjashëm. Flokët tuaj po bien më shumë se zakonisht. Nëse flokët tuaj gjithmonë kanë qenë të fortë dhe të trashë dhe vini re që kohët e fundit kanë qenë të pajet dhe gjithashtu nisin të bien lehtë, është e mundur që të keni mungesë të kësaj vitamine. Rekomandimet e mjekëve thonë se burra duhet të marrin 90 mg vitaminën C në ditë, gratë 75, dhe duampirësit kanë nevojë për të paktën 35 mg shtesë të kësaj vitamine gjatë ditës. Mishrat e dhëmbëve tuaj do të jenë të gjakosur. Kolagjeni mban lëkurën, kockat, mishrat dhe dhëmbët së bashku të shëndetshëm. Dhe nëse ju mungon vitamina C në organizëm, të gjitha organet e mësipërme do të ndjejnë pasojat. Mungesa vitaminës C do të ndikojë te mishrat e dhëmbëve të prekur nga infeksionet edhe do të fillojë të rrjedhin gjatë. Pasojat natyrshëm varen nga sa kohë nuk merrni mjaftueshëm nga kjo vitaminë rëndësishme. Nëse nuk merrni mjaftueshëm vitaminën C për disa ditë ose disa javë, mund të prisni mbrojtje më të dobët ndaj efekteve të dëmshme të radikaleve të lira. Por nëse zgjat një ndjesie pasojave më serioze, dobësi dhe lodhje, mishrat e dhëmbëve mund të jenë më të prekur. Dhëmbët tuaj do të jenë të këqij. Dhëmbët tonë janë bërë nga dentina, indi që është i fortë dhe i cili mbulon smaltin. Dentina ka nevojë për vitaminën C, që të qëndrojë shëndetshme. Pa këtë vitaminë dhëmbët prishen. Kjo është arsyeja pse është e rëndësishme që të hani mjaft fruta dhe perime. Ju merrni mavjose të lehta. Një studim i kryer në Australi tregoi se mavjosja nga askund ndonjëherë është shenjë e mungesës së vitaminës C. Shkurtime dhe gërvishtje të vogla shërohen ngadalë. Plagët e vogla duhet të shërohen vetëm brenda 3 ose 4 ditëve, ndërsa vërejnë e shërimin që zgjat më shumë se kaq, është e mundur që të keni mungesë të kësaj vitamine dhe që trupi të mos prodhojë mjaftueshëm kolagjen, i cili nga dalëson rikuperimin, kështu që rritet edhe konsumimi i frutave në dimër. Nyjet tuaj lëndohen më lehtë. Kjo është nga shenjat e para të mungesës së vitaminës C, e cila, si një antioksidues, lufton proceset inflamatore në tru. Mungesa e vitaminës C do të ndikojë në paraqitjen e dhimbjeve të nyjeve. Ju jeni më të lodhur se zakonisht. Nëse nuk merrni mjaftueshëm vitaminën C, do të lodheni më shumë se zakonisht. Nëse jeni të përgjumur ose të ngadalt, më shumë se zakonisht është e mundur që ju duhet të rrisni konsumimin e kësaj vitamine. Thonjtë të tuaj dëmtohen lehtë. Nëse thonjtë të tuaj janë të brisht dhe prishen lehtë, mund të kenë munges të vitaminës C. Pa këtë vitamin, trupi nuk mund të absorboj ekur që ne mund të marim. Edhe nëse na mungon ekuri, thonjtë të dëmtohen. Burimet më të mira të vitaminës C janë agrumet, domatet, majdanozi, rika, specat jeshil, perimet me gjethe jeshile,
hithra, spinaqi, shega, speca të kuq, pjepri, luleshtrydhet, qershit, banaferat, lakrat dhe patatet. Prandaj është shumë e rëndësishme që ta përfshini këtë vitamin në regjimin tuaj ushqimor dhe asnjëherë të mos keni mungesë të saj, pasi nëse do të keni mungesa të theksuara, do të vuani nga të gjitha problemet të cilat i cekë më herët. Është rëndësishme të konsumoni ushqime që përmbajnë këtë vitamin në mënyrë që të përmirësoni edhe jetën tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja të bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Vitamina C është një antioksidant, antiviral, antibiotik, antihistaminiku më i mirë në botë. Në këtë video do të dëgjoni të gjitha shenjat të dukshme që paraqet trupi juaj nga mungesa e kësaj vitamine. Ju mund të keni rënje të flokëve. Vitamina C ndikon në rritjen dhe forcimin e flokut, si pasojë shtimit të përthithjes së zinkut në zorr. Në kushtet e mungesës së saj, rënja e flokut bëhet më dobët dhe flokut fillojnë të bëhen më shpejt më yndyrë. Mungesa e vitaminës C ndikon edhe në vonesat e rritjes së flokut. Gjakderdhja. Epistakis ose gjakderdhja ose hemorragjia nga undët. Mekanizmi është krejtësisht i njëjtë dhe matet të mishrave të dhëmbëve. Mungesa e vitaminës C e dobëson epitelin dhe sidomos endotelin e kapilarve, duke çuar në shtimin e hemorragjive dhe pa shkaqe të dukshme, për shembull trauma të ndryshme. Edhe në lëkurën e trupit ndodh po e njëjta gjë. Ajo bëhet e thatë dhe e skuqur në formën e pullave, të cilat duken gati sikur po gjakosen nga momenti në moment. Edhe plagët shërohen më ngadalë. Keni dhimbje të artikulacioneve. Kërçi kyçeve ose artikulacioneve tona është i pasur me fibra të kolagjenit, duke qenë se vitamina C luan rol vendimtar në sintezën e kolagjenit. Është e kuptueshme që mungesa e saj do të bëjë që të keni sasi të ulta të kolagjenit dhe në artikulacione, duke i bërë ato më të dhimbshme jo vetëm në ecje, por edhe në qetësi. Vitamina C lidhet ngushtë edhe me forcimin e imunitetit. Jo më kot në recetat e mjekëve për trajtimin e gjendjes së gripit, do të mund të dëgjoni edhe përmendjen e vitaminës C, e cila nuk ka efekte anësore dhe përthithet në sasi që trupi ka nevojë. Mungesa e saj bën të mundur shfaqjen e shumë infeksioneve ose virozave të ndryshme, të cilat bëhen ndonjëherë edhe të vështira për të trajtuar dhe për të përballur edhe vetë nga ato. Acidi askorbik, i njohur gjithashtu si vitamina C, është një mikronutrient i tërheqshëm në ujë, i domosdoshëm për rritjen dhe shëndetin e qelizave në inde, mekanizëm mjetik për mirëqenien e të gjithë organizmit. Kjo është arsye pse është e rëndësishme të shmanget rreziku e një mungese të vitaminës C. Acidi askorbik, i njohur gjithashtu si vitamina C, është një mikronutrient i cili është shumë i dobishëm në dobi të shëndetit tonë. Ndër funksionet e saj të shumta dhe më të rëndësishme është ai antioksidant, i dobishëm për të luftuar radikalet e lira, përgjegjëse për plakën e qelizave. Gjithashtu ndikon në absorbimin më të mirë të ekurit, që përmban ushqim dhe ndihmon në rregullimin e kalciumit në kocka. Promovon përthithjen më të madhe të kolagjenit, një element thelbësor për lëkurët të shëndetshme, mban ligamentet të shëndetshme edhe enët e gjakut, si dhe siguron riparimin e indeve të dëmtuara duke lehtësuar shërimin e plagëve të vogla dhe formimin e plagëve. Mungesa vitaminës C prodhon simptoma të ndryshme pak a shumë serioze nga ulja e mbrojtjes së imunitetit ndaj infeksioneve dhe problemeve të lëkurës. Lëkura e ushqyer nga kolagjeni duket elastike dhe parrulla, ndërsa një reduktim i vitaminës C e bën atë më të thatë dhe shenjat e plakjes do të bëhen akoma më të dukshme. Kur keni mangësi të kësaj vitamine, thonjtë të tua janë të dobët për shkak të përthithjes së keqe të kalciumit nga kockat dhe ato thyen më lehtë. Flokët u mbasin shkëlqimin dhe forcën e tyre, duke u bërë të errët, të thatë, të brisht dhe formojnë maja të ndara. Për më tepër, ato këputen lehtë dhe bien më shumë. Një mungesë e vitaminës C i bën mishrat e dhëmbëve më të ndjeshëm dhe më të ekspozuar në inflamacioni dhe gjakderdhjes, për shkak të prodhimit të pakët të kolagjenit, pasi është përbërësi kryesor në shërimin edhe nga dalsimin e këtyre problemeve. Prandaj është e rëndësishme që ta përfshini këtë vitaminë në regjimin tuaj ushqimor
dhe ta merni në tozat e dura. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tu.